Sezoni 3 i Big Brother VIP Albania mund të mos prezantohet nga moderatori Arbana Osmani. Burime të ndryshme brenda Top Channel thonë për Anabel, se moderimi Big Brother VIP mbetet i parqarë për shkak të një ngërçi mes administratorëve të televizionit dhe Arbanës, që mendohet se ka lidhje me negociatat mbi kompensimin financiar. Sipas burimeve, moderimi i Big Brother VIP 3 mbetet ende një çështje e pasigurt, por ekziston mundësia që të mos jetë Arbana moderatorja e sezonit të ardhshëm. Aktualisht duke marrë në konsiderat natyrën delikate dhe konfidenciale të negociateve të tilla, nuk dihen më shumë detaje. Një emër që mendohet se mund t'i besohet Big Brother VIP 3 është Ledion Liço, pasi kujtojmë se ky i fundit e ka moderuar në kohën kur Arbana ka qenë shtatzan me djalin e parë.